Sot e në ardhë me një Golf 7.5 R-Line. 7.5 që ka fillu me prodhim në fillim vitit 2017 deri në vitin 2019. 7.5 që në profil e kena me fill në 17, 225 45, edhe do këtë fill manash. Përpara e kena me fener me LED, edhe me lupa, kena me pastrim. Mrapa është shumë më i mirë se Golf 7. Shtopat janë me dynamic indicator edhe full LED. Bagazhi 7.5 është i njëjtë me Golf 7. 380 litra është shumë i thjeshtë. Me karrikat pasme të palume 1270 litra. Karrikat e pasme janë shumë komode, edhe ki hapësinë të mjaftueshme, edhe për kom, edhe për kuk. 7.5 e kena me ekrana shumë të avancum, edhe kryesorin, edhe instrumentablën. Prej motorave, 7.5 janë me variacione, prej benzincave 1.0 1.5, dizeli orë me 1.6 edhe 2.0 R-Line. R-Line këto që e kena është me 155, GTD është me 184. Volkswagen me 7.5 e ka bo një mashtrim të vogël për tregun. Këto e ka shit se gjysmë me Golf 8-shit. Po kjo është Golf 7 veç me disa përmirësime. Amo mirë se i ka funksionue. This goes out to you. This goes out to you and you and you.